Ai, lodh. Ai, Moshkullazan. Qëse? Po, ma mirë se këta u dhe që tonë, po. Ndërum, ministri i bujtësis ka vendos me vro Arushën. A me nëni që duhet me vro? Jo, me Arusha dhullë para do dite me pushka mi të lezë këtu në shpinë. Tha, urnoni, tha vromni. Po, ai, vra, matë fjallë, vroni ata hajdukat e ju. Se unë e 5 kinqe i këmë ho, 5 dele i këmë ho nga rëve. Edhe një kinqe? So, edhe një kinqe. Nuk është problem. Ja, edhe unë nuk jam kafsha, ja, kafsha. Ja, ja. Trungjet, bimet nuk prehen as nuk vrahen. Ja. Ato ja, kultivohen. Ja, ja. Ato... Kultivohen edhe kur njët nuk e sulmon e kafsha njeriun, po njeriun e sulmon kafshën. Faktësh. Për herë. Faktësh. Në qëfë se e vrajnë këta, po zbesoj prizër lisë e qytetar të civilizu. Ministri i bujqësis ka vendosë. Që që? Ministri i mjedisit? Bujqësis. Bujqësis. Aja është malok. Maloki nuk din që ka stazha. Ja, ja, ja. Në vrafshin, fshi duhet për Evropë, na mo. Ato për Evropë me gumë traktorit pjo fshi që kena me jetë. Vajnë men, bënë eksperta kjinë zinë, rrezikojnë, që të ne i shqymë, ka dole, lepi që zinët, me urtësi ka dole, tek, delari. Arë u shalë dhullë që së herë tha, vramë në rrëta, po vramë e kini dhe tjerë. Qa po bëjnë e pesë, 5 djele i këmë hongër, për i shqymë, s'kam qare pa hongër një qka. Sa kanë hongër, edhe me të mele kanë hongër, edhe me kanë hongër, edhe u nërkomë. Dune, no. Po këta duhet mi mshetë, jo Arushën, në vrau. Po, këta duhet mi... Bac, unë mendoj që ma përpara duhet mi vrau 5 deputetë sa Arushën. A, deputetë, jënë krejtë mafi, nuk ka deputetë që nuk është gjëtë, që si vjeni e rahudërë. Ani mos stabilitit, ka! Mo, sa... Lejmare, bërë, parremare, se... Të njëjtë, a? Ja, ka diferens, njëni për tjetit. Njëni me... Vetëvendosjes, hajde. Njëni me... A, për Albinin që unë në komë. Edhe unë për Albinin që unë në komë. Për Albinin që unë në komë. Edhe vetëvendosja ky shtetë, mo, nuk ka përparem, nuk ka stabilitet. Ajo është njëri pro-evropian, njëri i socialës për popullësi, për qytetarët e vendit. A ke ledu statusin për mbajtjen e levizës dhe dhe djose. Për parësia, të thotë, është mirëqenja sociale. Kush do në ardhë vetë vendosje, më zhjen me mendue që i bënë pare, vetë vendosje, s'ka pare. Poplë du të pasë pare. Ti në që të mirë. Po, ajde për... Qashu? E qësë për... Une veç majmun binak së këm pjetë për kjera adhvej. Gjithaj këm bu. Pej 67-ës. Këta e ati qëka e më për mu këta? A ka ati qëka e... Sante, këta e sen për mu këtën. Këta ka najtë nërhije. Këta ka najtë nërhije. Sikur ata të krushës që kanë që i dorën me herë, arë për drejtarës, arë zhekë me dalë me herë, ajo, qashtu këta ka najtë. Hop, të, edhe asat mirë, të gjithë rështë, na vjedhëm.